pemë. Dhe në atë pemë. Një degë rritej bukur shumë. Një degë rritej bukur shumë. A sa bukur bukur shumë. A sa bukur bukur shumë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej aty po në pemën aty pranë shtëpisë së shtëpisë. Dhe sa Shumë gjelbërim, anembanë gjithë shtëpinë, anembanë, anembanë gjithë shtëpinë. Dhe mbi këtë degë. Dhe mbi këtë degë. Rritej bukur një fole. Rritej bukur një fole. O sa bukur bukur shumë. O sa bukur bukur shumë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej aty jam mbi degën aty po në pemë në pemë pranë shtëpisë së shtëpisë. Dhe sa Shumë gjelbërim, anembanë gjithë shtëpinë, anembanë, anembanë gjithë shtëpinë. E n'atë fole. E n'atë fole. Një vezë rritej bukur shumë. Një vezë rritej bukur shumë. O sa bukur bukur shumë. O sa bukur bukur shumë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej aty në folen ja aty jam mbi degën aty po në pemë në pemë pranë shtëpisë së shtëpisë. Dhe sa shumë gjelbërim, anembanë gjithë shtëpinë, anembanë, anembanë gjithë shtëpinë. E n'atë vezë. E n'atë vezë. Një zog rritej bukur shumë. Një zog rritej bukur shumë. O sa bukur bukur shumë. O sa bukur bukur shumë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej si dhe unë. Rritej rritej aty po në vezën aty në folenë aty ja në degën në degë po në pemë në pemë pranë shtëpisë së shtëpisë. Dhe sa shumë gjelbërim, anembanë gjithë shtëpinë, anembanë, anembanë gjithë shtëpinë. Dhe sa shumë gjelbërim, anembanë gjithë shtëpinë, anembanë, anembanë gjithë shtëpinë. Vogëlush të dashur. Përshëndetje zoti Barney. Pra, si mendoni? A e vendosët cilën ngjyrë duhet përdor këtu? Jeshile, jeshile, jeshile është shumë e bukur. Oh, e kuptova. Ndoshta mund të provojmë prapë kapelen tënde, Barney. Ide shumë e mirë, Kristi. Le të vendosim prapë gjërat brenda saj. Çfarë, çfarë, pse? Dhe pastaj u do ta tund mirë e mirë. Dhe më pas do të jetë fantastike. Shikojeni, është fantastike. Është i Nuk ka asgjë më të bukur në botë se sa Ylberi. Portokalli është ngjyra portokalli e kuqe. E kuqe është dhe molla i verdh. Është limoni dhe i mrekullueshmi diell, diell, diell. Pemët kanë ngjyrën jeshile dhe bari gjithashtu qielli është blu, është blu. Lejla jam unë këtu, këtu, këtu. Dhe të gjitha ngjyrat kur i bashkojmë, a e dini se ç'krijojmë? Një ylber, një ylber të bukur krijojmë. Portokalli Është ngjyra portokallit, e kuqe, e kuqe është dhe molla. i verdh. Është limoni dhe i mrekullueshmi diell, diell, diell. Pemët Kanë ngjyrën jeshile dhe bari gjithashtu. Qielli është blu, është blu, Lela është ky këtu. Dhe të gjitha ngjyrat kur i bashkojmë, a e dini se ç'krijojmë? Një ylber. Një ylber. Një ylber. Një ylber të bukur krijojmë. Sa bukur. Tani që pash Ylberin, më erdhi një ide. Pa na i thuaj Kristina? Si thoni të përdorim më shumë se një ngjyrë?